capitului peste, duci în tenii stenie, face aga lata zve, gavargun niezete due. Por fruti i frumës është dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja, mirësia, besimi, zemër butësia, vetë kontroli. Kundër këtyre gjërave nuk ka ligj. Dhe ata që janë të Krishtit e kanë kryqëzuar mishin bashkë me pasionet dhe lakmin e tij. Në qoftë se rojmë në frymë dhe duhet të ecim. Le të mos jemi mburavecë duke provokuar dhe duke patur smirë njëri tjetri. Amin. E falenderoj Zotin, motra vlezër, aleluja, që me ishtë Zotit të gjithë së bashku jemi mbledhur për të dëgjuar fjallën e Perëndisë, për t'i dhenë lavdi Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, sepse erdi Zotin në jetën tonë, trokiti motra dhe vlezër, aleluja, në zemrën tonë, dhe ne pranuam Zotin, motra dhe vlezër, në jetën tonë të veproje. Dhe gjithse cili nga ne është dëshmitar, motra dhe vlezër, aleluja, se si Zoti, për ne e pranuam në zemrën tonë, veproje. Veproje, motra dhe vlezër, me fuqi të madhe duke bërë një vepër në jetën tonë, duke na çliruar nga të gjitha pengesat që na bëheshin motra dhe vlezër më përpara, na pengonin motra dhe vlezër, aleluja, na verbonin dhe nuk shihnim ku shkonim, nuk dinim se çfarë bënim motra dhe vlezër dhe thoshim si gjithë të tjerët. Por kur Zoti erdhi në jetën tonë, pamë që vërtet dora e Zotit vepronte dhe mbrekulloheshim. Sepse shikonim një ndryshim të madh që Zoti bënte në jetën tonë. Vepronte Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, ne ishim të pafuqishëm për të bërë diçka, por shihnim dhe mbrekulloheshim se Zoti vepronte dhe ndryshonte jetën tonë. E falenderojmë Perëndin. Dhe me mbrekulli në jetën tonë, Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, na bindi, që është i gjallë, na bindi për dashurinë e tij, na bindi, motra dhe vlezër, që unë nuk do të të braktis kur. Jam me ty, ke gjetur hirë për para Perëndisë. Kemi gjetur hirë, motra dhe vlezër, për para Perëndisë dhe Zoti tha, do bëj një vepër me ty. Dhe këtë vepër ne e shihnim në jetën tonë. Se me sa mbrekulli Zoti vinte. Nuk do t'i jeni vetë, por do t'ju jap ngushëlluesin, frymën e shenjtë, ai do të vijë tek ju dhe do të shohim, motra dhe vlezër, se si Zoti vepronte nëpërmjet frymës të shenjtë që na dha në jetën tonë. E falenderojmë Perëndin. Që do të thotë, motra dhe vlezër, Zoti filloi të bëj një krijesë të re. Jo ai që ishte më përpara, por duke equr të gjitha pengesat, filloi, motra dhe vlezër, ai një vepër në jetën tonë. Lexuam pak më përpara këtu dhe thotë, kundër këtyre gjërave nuk ka ligj. Do më thënë, shikoni, motra dhe vlezër, se çfarë fryme nda dha Zoti të zgjedhurve, ata që e duan vërtet, motra dhe vlezër, Perëndinë. Fryti i frymës është dashuria.
nuk kishim dashuri më përpara. Nuk ekziston dashuria për jashta. Fjala dashuri ekziston kudo motra dhe vlezër, aleluja. Dashuri për motrën, dashuri për vllain, dashuri për kushëririn, dashuri për njerëzit, dashuri për punën, dashuri për partinë, dashuri për sportin, gjithçka përmbledhet në këtë fjalë. Por Zoti motra dhe vlezër, aleluja, tha që të gjitha këto nuk janë kjo lloj dashurie që do të japun. Po çfarë ndodh motra dhe vlezër? Dashuria që do t'i japë Jezus Krishti është të flijohesh për tjetrin. Kjo është dashuria që unë me shembullin tim do t'ua tregoj. Dhe ai erdhi thotë për të gjithë mëkatarët që kushdo që beson në të të ketë jetë të përjetshme. Nuk erdhi për të mirët, për ata që ishin të mirë dhe i mblodhi, për mëkatarët, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çdo njeri që ja hap zemrën, merr jetë, motra dhe vlezër, aleluja, sepse në kryq u bë një shkëmbim. Unë do t'a jap jetën dhe do t'a marrësh ti jetën. Unë do marr vdekjen, tha Jezus Krishti në kryq, për ty. Do të kryqëzohem unë për ty. Do shlyej unë për ty. E falenderojmë Perëndinë. U bë një shkëmbim, motra dhe vlezër, aleluja, dhe bëhet, dhe sot, një shkëmbim, nëse zemra jote është e hapur, dhe e pranon, motra dhe vlezër, Zotin, Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, vjen në jetën tënde dhe të jep jetë, të jep jetë, një jetë të përjetshme, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Shikoni si thot, fryti është dashuria. Në mësimet që shohim në fjalën e Perëndisë, motra dhe vlezër, Zoti thotë, ta doni njëri tjetrin, urdhërim, ta doni njëri tjetrin, si unë ju kam dashur juve. Jo ta doni njëri tjetrin kur ju duan, si unë ju kam dashur ju, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çfarë ndryshimi ka, po motra dhe vlezër, duke ikur në kryq Jezus Krishti, njerëzit që kishin parë dorën e Zotit, që vepronte, që i shëroi, që i ushqeu, thrisnin, motra dhe vlezër, shpëtoi veten. Çfarë nuk thanë këta njerëz, motra dhe vlezër, dhe Jezus Krishti për këta njerëz? Thoshte, fali o atë, sepse nuk din ç'bën. Dhe për këta njerëz po shkonte në kryq, motra dhe vlezër, duroi gjithçka dëgjonte. Gjithçka thuaj për Zotin, motra dhe vlezër. Për atë që i krijoi, flisnin ata që ai i krijoi. Këtë lloj dashurie, thot Zot, si unë ju kam dashur juve. Ta doni njëri tjetrin. Gëzimi. Motra dhe vlezër, në pranin e Zotit, një krijesë e re, i rilindur, ka vazhdimisht gëzim. Nuk trishtohet, thot motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse e di që shpresa e ti është Jezus Krishti. Dhe Jezus Krishti që është shpresa e ti, është i fuqishëm për të zgjidhur problemin që unë kam, prandaj në mua ka gëzim, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse Zoti do të veproj. Në dorë të Zotit, motra dhe vlezër, çdo gjë është në kontroll të Perëndisë. Çdo gjë, motra dhe vlezër, e falenderojmë Perëndin. Prandaj kemi gëzim sepse fryma e Perëndisë është në ne dhe na i jep këtë gëzim, sepse jemi në praninë të Zotit. Zoti në fjalën e Perëndisë thotë, kjo rrugë është ngushtë. Do të keni mundime në këtë rrugë. Në këtë kohë, motra dhe vlezër, aleluja, të shtegëtimit tonë, do të keni mundime. Por, unë e munda botën dhe ju do të mundni botën. Edhe ju do të mundni këtë botën, motra dhe vlezër, aleluja.
Vërtet është e ngushtë, vërtet ka probleme, motra dhe vlezër, por thirrja që na ka bërë Zoti është një thirrje hyjnore e përjetshme. Dhe këtu qëndron gëzimi ynë, motra dhe vlezër, aleluja, që unë i përkas një qytetarie tjetër. I përkas Zotit, motra dhe vlezër. Në këtë kohë këtu ku jetoj, është kalimtare jeta ime dhe do të ketë një jetë tjetër për kë, për të gjitha ta që e duam Perëndin. Kur të çfaqet ai, jeta jonë, thot fjala e Perëndisë, kur të çfaqet ai, kur të vi ai, sepse na premtoi, nuk do t'ju lë vet, do të vi t'ju marr. Që atje ku jam mund të jeni edhe ju. Kjo është shpresa e të Krishterit sot, botra dhe vlezër. Lavdi emri të shenjtë. Prandaj dhe kemi gëzim, sepse jemi në praninë të Zotit dhe Zoti ka gjithçka në kontrol. Paqe, motra dhe vlezër, aleluja, e falenderojmë Perëndin. Paqe, tha Jezus Krishti, vlezër, aleluja. Çdo situatë që krijohet, krijohet për të të humbur paqen. Që ti të mos arrish të marrësh një vendim të drejtë. Kur s'ka paqe njeriu, nuk merr një vendim të drejtë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe të parën gjë që ju thotë Jezus Krishti dishepujve, paqja qoftë në ju. Kishin frikë, motra dhe vlezër, kishin frikë dhe çdo njeri që vinte trokiste në ta, ata ishin shumë të trembur. Dhe kur ju hyri Jezus Krishti atje, tha, paqja qoftë në ju. Të gjitha këto që po ndodhin nuk janë në kontrol të Perëndis. Nuk ju paralajmërova unë që do të ndodhin të gjitha këto gjëra. Pse shqetësohesh kur çdo gjë është sipas planit të Perëndisë? Sipas planit të Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Shpeshherë trishtohemi sepse nuk është sipas planit tonë. Dhe themi, pse ky është plani i Perëndisë? Të realizojë cilat dëshirat e mia nuk mund, është mëkat? Jo, motra dhe vlezër, aleluja. Dëshirat e tua janë gjithçka që ti do, por Zoti na ka thirrur për një plan tjetër. Do të bëj diçka të madhe, më të madhe se sa dëshirat tona. E falenderojmë Perëndin. Cili është plan, motra dhe vlezër? Ju jeni dritë në këtë botë. Plani Perëndisë, që të ndriçojë në kush bitë e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Të jenë të ngjashëm me birin e Zotit tonë, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Durimi. Ky është fryt i frymës, shpeshherë themi motra dhe vlezër, ne jemi të krishterë. Ne jemi frymërorë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe durim nuk kemi. Dhe nuk mund të durojmë dot një gjë që na ndodh, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe dini pse ndodhin të gjitha? Për të parë se sa jam rritur në frymë. Sa durim kam, motra dhe vlezër, dhe Zoti thot me njëri tjetrin do të provoheni. Me njëri tjetrin do të provoheni. E falenderojmë Perëndin. Fryti i frymës, Perëndis, durimi. Duron, motra dhe vlezër, aleluja. Mirë dashja, ka dëshirë, thotë, motra dhe vlezër, që të bëj mirë, dëshiron që të bëj mirë të gjithve. Pa dallim, motra dhe vlezër. Besimi. Beson në Zot, motra dhe vlezër, aleluja, dhe çdo gjë ja le Zotit. E dini që Zoti në fjalën e Perëndisë thot, nëse do të keni besim, kërkoni dhe do të merrni. Nëse do kini besim, sa një kokër sinapi, kërkoni dhe Zoti do t'ju përgjigjet, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Dhe fryt i frymës është edhe besimi. Po s'kemi besim, vlav, kemi renë, motra ime, vlajim, nuk nga fryma e Perëndisë. Kemi shkëputur këtë marrëdhënie me Zotin dhe nuk kemi durim, nuk kemi besim, motra dhe vlezër, nuk kemi gëzim. Shqetësohemi, nuk kemi paqe, të gjitha këto tregojnë që nuk jemi mirë ne me Zotin. Jo ata të tjerët, motra, ne nuk jemi mirë me Zotin. Zemër butësia
Dhe vetë kontroli, thotë motra dhe vlezër, aleluja, është fryt i frymës së Perëndisë. Po unë zitova, po thash një fjalë, dhe këtu thotë ka vetë kontrol njeriu, që është në frymën e Zotit. Dhe shkoni të gjitha këto, thotë, kundër këtyre gjërave nuk ka ligj. Dhe këtu dua të shohim, motra dhe vlezër, aleluja, që të gjitha këto nuk mund t'i bëj dot njeriu vet. Nuk bëhen me ligj të kesh dashuri. Dua të kenë vëlla, po s'mund. Të kesh durim, ligj. Nuk mund, motra ime, aleluja. Të kesh vetë kontrol, nuk mund. Kundër këtyre gjërave, thotë, nuk ka ligj. Nuk bëhen me ligj këto, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Por si bëhen, motra dhe vlezër, aleluja? Këto bëhen nëse ti ke këtë marrëdhënie me Perëndinë, Perëndia do të ti japë këtë lloj fryme, lavdi emrit të shenjtë. Dhe nga kjo, bëhemi të dallushëm nga të tjerët, motra dhe vlezër, që ka këto fryte, fryma e Perëndisë që banon në ne. Nga këto, dallohemi, motra dhe vlezër, që ne jemi bijtë e Perëndisë. Kur njeriu ka fryt, motra dhe vlezër, në jetën e vetë, dhe fryti janë pikërisht këto gjëra, jo të dua ta që më duan, por të dua të gjithë njerëzit dhe të lutem të bëhet plani i Perëndisë të shpëtohen njerëzit. Jo të lutem vetëm për atë që kam afër, por të lutem për çdo njerin, motra ime, vëlla ime, aleluja. Kjo është dashuria. Mund të mos jem pranë ti, mund të mos eci me të, por në lutje jam me të. I kërkoj Zotit, bekojmë vllajin, Zot. Bekojmë motrën, çlirojmë vllajin, çlirojmë motrën. Kjo është dashuri, motra ime, aleluja. Dhe thot, shikoni me vëmendje. Dhe ata që janë të Krishtit, e kanë kryqëzuar mishin bashkë me pasionet dhe lakmin e tij. Ata që janë të Krishtit. Shpesher pretendojmë që jemi të Krishter. Shpesher themi, motra dhe vlezër, ne jemi të Zotit. Ne besojmë në Zot. Mirë po këtu thot, ata që janë të Krishtit, e kanë kryqëzuar mishin. Do më thanë, nuk kanë, motra dhe vlezër, aleluja, këto gjera që ka bota, ose këto gjera që kishin më përpara, pse, sepse tani u kryqëzuam, bashkë me te, u bë një krijesë e re, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Kur vepron Zotin një njeri, bëhet një krijesë tjetër, nuk jeton për këtë botë, dhe nuk jeton si që jetonte, por jeton për Zotin tani, motra dhe vlezër, aleluja, për të bërë vullnetin e Perëndisë. Sepse është zgjedhur, Apostoli Paul, motra dhe vlezër, një përndjekës i kishës, besimtar, i shkolluar, motra dhe vlezër, dhe përndiqte Jezus Krishtin. Dhe kur ju çfaqi Jezus Krishti, i tha, Saul, Saul, përse më përndjek? Kush je ti, Zot, që unë përndjek? Unë jam Jezusi, i tha, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çfarë ndodhi me Saul? Që në momentin që ju çfaq Jezus Krishti dritë, dëgjoj këtë zë, motra dhe vlezër, e falenderojmë Perëndinë, në Saul i ndodhi një ndryshim shumë i madh. Të gjitha gjërat që unë kisha mësuar, i konsiderova ple, nuk më vlenin, nuk më vlenin, thotë motra dhe vlezër, kur arrita të njohë Jezus Krishtin. Dhe çfarë filloi në jetën e Palit, motra dhe vlezër, aleluja, që në momentin që pranoi Jezus Krishtin, filloi përndjekje. Po pse për këtë e dua unë Zotin, që të kaloi kështu në këtë rrugë, nuk tha apostulli Pal, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk tha apostulli, Zot të bëhet vullneti yt, tha. Zot të bëhet vullneti yt, pse? Sepse shikonte që Perëndia ka një qëllim që unë jam këtu. Ka një qëllim që erdhi në jetën time. Ke gjetur hir mari për para Zotit. Do të lindësh një djalë dhe do t'ja vësh emrin Jezus. E falenderojmë Perëndinë. Si mund të ndodhë një gjë e tillë? Unë nuk njoh burrë, tha Maria.
Pushteti i shumë të larti do të vi mbi ty dhe ti do të lindësh një djalë. Pushteti i Zotit erdhi në ty trokiti dhe ti e hape zemrën dhe Zoti yri brënda teje do të bëj banesën në ty, tha Zoti. Do të jetojmë së bashku, do të ame, do të pimë së bashku, tha Jezus Krishti. Lavdi e emrit të shenjtë. Kjo është vepër dhe Maria që në momentin që tha ja shërbëtoria jote të bëhet si pas vullnetit tent, nuk u përdëllye motra dhe vlezër, aleluja, por filloi për ndjekje. Kjo është i Krishteri, vlezër, aleluja. Dhe ne shpeshherë themi, gjykojmë, ku është Zoti? Në pranin tënde është Zoti, motra ime, aleluja. Pran teje është Zoti, po shko si po kaloj. Është rruga që do të kalojmë që të gjithë, motra dhe vlezër, aleluja. Se cili do të kaloj në përmjet kësaj rruge? Një është rruga, motra dhe vlezër, aleluja. Rruga që eci Jezus Krishti. Dhe i Krishteri, motra dhe vlezër, ka një rrugë çfarë? Të kryqëzoje mishin e ti. Nuk ka liq për këto gjera, thot. Nuk ben me liq këto gjera. Por çfarë? Duke e kryqëzuar, motra dhe vlezër, mishin, thot. Dhe ata që janë të Krishtit, e kanë kryqëzuar mishin bashkë me pasionet dhe lakmin e ti. Nuk ka më lakmi në mish. Nuk ka më dëshira mishore, më të bet, kështu të bet, këte, ajo. Në dashtë Zoti. Në është vullneti i Perëndisë, motra dhe vlezër, sepse ne nuk e dim deri nesër. Çfarë do të ndodhë? Atëherë thot Zoti për një njeri që mblodhi shumë, motra dhe vlezër, nga të korat e ti. Të kujt do të jenë të gjitha këto, tha ty sot do vinë dhe të marrin shpirtin? Kush është i sigurt për të nesërmen, motra dhe vlezër, aleluja, përveç se i Krishteri, që ka marrë jetën e përjetshme, motra dhe vlezër, aleluja. Askush tjetër do të ndërtoj këto, do t'i prish këto, do bëj këta plane. Dhe thotë Zoti gjithmonë prapë në fjalën e Perëndisë. Kur të shkoni diku, mos thoni do të bëj këta, në do Zoti. Në nalen të Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Në është vullneti i Perëndisë. E falenderojmë Perëndin. Dhe thotë, në qoftë të se rojmë në frymë, në frymë dhe duhet të ecim. Nëse rojmë në frymë, do më thënë kemi frymën e Perëndisë, edhe duhet të avëm në praktikë, do më thënë duhet të ecim në praktikë në frymën e Perëndisë. Sepse ka shumë, motra dhe vlezër, aleluja, që ne kemi frymën e Zotit, ne jemi pakëzuar me frymë të shenjtë, ne flasim në gjuhë të panjohura, ne shërojmë njerëz, ne profetizojmë, motra dhe vlezër, ne dalim në rrugë, gjëllizojmë njerëzit. Dhe këtu thotë, shikoni me vëmendje. Në qofë se rojmë në frymë, në frymë dhe duhet të ecim. Do më thënë, të jetë dhe jeta jonë, motra dhe vlezër, në frymë. Sepse shumë nga këta që do të thonë ne profetizuam, ne ungjëllizuam, ne mësuam, ne shëruam, do përballen me Jezus Krishtin dhe Zoti do t'ju thotë, s'ju kam njohur kur. Nuk ju kam njohur kur këtyre, që profetizuan, motra dhe vlezër, që shëruan, që mësuan njerëzit. Për çfarë syje? Si ecën, motra ime, aleluja, në jetën tënde. Predikimi më i madh sot është, motra dhe vlezër, jeta e njeriu. Si ecë në jetën time, motra dhe vlezër. Kështu kam predikuar Jezus Krishtin. E falenderojmë Perëndin. Kam vdekur në mish dhe jetoj në frymë dhe eci në frymën e Perëndisë. Dhe thot, letë mos jemi mbura vecë, duke provokuar dhe duke patur cmir njeri tjetri. Duke provokuar, mburemi, motra dhe vlezër, aleluja. Gjithmon themi unë, gjithmon themi ne, motra dhe vlezër, aleluja. Mos jemi mbura vecë, por për ulësia, për para Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, do të bëj që kisha të ngrijet në sytë e Perëndisë. Që personi, motra dhe vlezër, që e do Perëndin me përullësin e ti, Zoti do t'a marrë dhe do t'a ngre. Shikoni shembuj që na jep Zoti në fjallën e Perëndisë. Shikoni, motra dhe vlezër, Jozefi. Shikoni ku e shpuri Zoti, motra, aleluja. Kështu është me çdo të thirur të Perëndisë. Me përullësin e ti, nuk është, motra dhe vlezër, aleluja, që ti kundërvijesh tjetrit, Zotësi.
Zotësi për një njeri, motra dhe vlezër, është të jetë i përullur. Ai që është i përullur, është i Zoti, i zgjuar, i ditur, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.